Këta tre burra, Ymer Prizreni, Abdyl Frashëri dhe Sulejman Vokshi, në kohën e tyre ishin angazhuar për një Shqipëri. E të djelën kur u zbuluan shtatorët e tyre në Prizren, ato e bën krerët e dy shteteve shqiptare. Shqipëria përfaqësohej nga presidenti Ilir Meta, kryeministri Edi Rama me ministrat e tij, ndërkaq Kosova nga kryeparlamentari Kadri Veseli e shefi i qeverisë Ramush Haradinaj me kabinetin e tij. Presidenti Hashim Thaçi mungoi, por atë u asolli në mendje kreu i kuvendit Veseli. Ta gati thash presidenti i Republikës Kosovës, po e kemi në udhtim për Shtetet Bashkuara të Amerikës. Përveç që përmendi Thaçin, Veseli ja mbështeti edhe idenë e tij për korrigjim të kufive. Seriozisht e kemi për përpreshjeve me Dvezje Pujanovs. Ndërkaq kryeministri Haradinaj bëri një zotim para të pranishmëve. Ne jemi të vendosur me realizuar drejtën tonë të Kosovës, ashtu si kurse e shqiptarët në trojët e veta, do të realizojnë drejtën e vetë. Lavdi herojve, lavdi të randër për liri. Por diçka ju kujtua më vonë. Shqau edhe kolegi Radbin, përshëndetje. Ndërka që Haradinajn e falenderoj presidenti Shqipëris Ilir Meta. Ymer Prizreni, Sulejman Vokshi, Abdyl Frashëri, të rikthehen në Prizren dhe me këtë rast edhe të na bashkojnë gjithë për të nderuar. Nga Prizreni, kryeministri Edi Rama u tregua jashtë me europianët. Kosova përjeton një mohim të papranueshëm, atë të ndalimit të lëvizjes së lirë. Në mënyrë paradoksale, gjendet në një rrethim sa absurd, aq edhe të pa justifikueshëm për krejt bashkësinë. Edhe interesimi i qytetarëve për t'i parë nga afër punimin e shtatorëve ishte i madh, ata u mahnitën me mjeshtrinë me të cilën u punuan shtatorët. Të tillë shtatorë unë nuk kam parë. I lumshin duar kush e ka bërë. Aq i bukur, me thënë drejtën duken sikur janë jetojnë sot. Përveç emocioneve, ata morën me vete edhe kujtime.